Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në mesnatë ka filluar zbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi për dokumentet e udhëtimit hyrje-dalje për shtetasit e të dyja vendeve. Marrëveshja është arritur të shtunën, ndërka që vendimi për masën e reciprocitetit ishte marrë në mbledhjen e datës 29 qershor nga qeveria Kosovës dhe ishte planifikuar të zbatohej nga data 1 gusht, por për shkak të tensioneve në veri, vendimi ishte shtyrë për një muaj. E kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje serbëve të Kosovës që t'i konvertojnë targat e vjetra të kohës Miloševićit me targat e reja të Republikës së Kosovës. Në një adresim në gjuhën serbe, Kurti ka treguar edhe për lehtësitë që ka ofruar shteti i Kosovës për të gjithë ata që i konvertojnë targat. Tablice koje izdaje Serbia Targat janë trashëgimi i Miloševićit. Kjo trashëgimi është një barë që nuk do të duhej ta mbani ju. Prandaj, përveç kësaj, ajo posunon të ju mbaj në të kaluarën dhe të izoluar. Nga sot e deri me 31 tetor, përgjithsej 61 ditë në 34 qendra komunale të regjistrimit të automjeteve, do të zhvillojmë procesin e konvertimit të targave të veturave të lëshuara nga Serbia në ato të Republikës së Kosovës. Në Kosovë janë gjithsej mbi 400.000 vetura me targa RKS. Prej tyre 10 mijëra janë me pronar të komuniteteve pakic. Ato që duhet të konvertohen përbëjnë vetëm rreth 2% të tyre. Treba ju preci na tablice RKS je u procentu od prilike 2%. Prezidenti Vjosa Osmani gjatë vizitës zyrtare në Çeki është takuar me zëvendës kryeministrin e Holandës, njëherë është ministri jashtëm Hoekstra. Temë qëndrore diskutimit në këtë takim ishte procesi liberalizimit të vizave. Osmani ritheksoi se Kosova tash sa kohë ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim, ndërsa i bëri thirrje Holandës që së bashku me shtetet e tjera antare të BE-s të angazhohen që liberalizimi të marrë epilog gjatë presidencës çeke, thuhet në njoftimin e presidencës. Osmani foli edhe për agjendën evropiane të vendit, duke rikonfirmuar për kushtimin e institucioneve për të vazhduar punën në reforma të rëndësishme në të gjitha fushat, njëkohësisht edhe për përgatitjen për aplikim për statusin e kandidatit për antarësim në BE. Në takim me zëvendës kryeministrin holandez, Osmani kërkoi mbështetjen për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës, partneritetin për paqe dhe në NATO. Përballja mes qeverisë dhe sindikatave po vazhdon. Asnjëra as tjetra palë nuk po heqin dorë nga qëndrimet e veta. Rama Jasharaj, kryetari i sindikatës së arsimit, tha se janë në grevë sipas ligjit dhe se greva është veprimi më i padëshiruar, por edhe i fundit. Zbashku ka bërë një vizitë në shkollën e mesme teknike 28 nëntori në Prishtinë, ku nga aty i ka bërë thirrje qeverisë që t'i ndërpres goditjet e ulta dhe kërcënimet. Jasharaj ka njoftuar se ka dorëzuar kallëzim penal në prokurorinë themelore në Prishtinë kundër ministrit të financave Hekuran Murati. Të nduar shikues, ndjekim në vazhdim një deklaratë të kryetarit të zbashkut Rama Jasharaj dhe Reshit Kushaj nga sindikata e arsimit. I drejtohem edhe njëherë me apel qeverisë Kurti e sidomos ministrit Murati që t'i lë kërcënimet, sepse nuk i ka hije një ministrit të Kosovës. Ne kemi bërë shmas, kemi sakrifikuar dhe familjet në të kaluarën që t'kemi qeverit tona që do t'na i qajnë halët, sepse kërcënime kemi pas mjaft në ato vite. Kemi prit që kjo qeveria jonë dhe qeverit tjera do t'na presin dhe do t'realizojnë kërkesat tona, sepse jemi të shërbim të këti populli. Deri tash ka marrë informata nga gjitha shoqatat sindikale në për komunës, sepse ne dini organizimin sindikal që kemi, këshilli grevisës, pranë shkollës dhe gjithë simnonësit janë në për shkolla, të gjithë me informojnë se jemi në grevë. Bashkimi i sindikatave të pavarura ka njoftuar se greva e përgjithshme është duke u zhvilluar dhe është shtrirë në të gjitha nivelet të shkollave dhe në administratat komunale në të gjithë vendin. Sipas njoftimit të BSPK-s, të punësuarit grevis janë edhe më të vendosur në të drejtën e tyre, sidomos pas kërcënimeve as pak të mira dhe rënuese për demokracinë. BSPK konsideron se ndërhyrja e qeverisë në rrjedhën e greves është jo ligjore dhe këtë do të duhet ta dinte ekzekutivi. Ata thonë se tërheqja nga greva nuk do të ndodhë, ndërsa presin dialog të mirëfillt social midis qeverisë dhe sindikatave.
Koalicioni jo e qeve për mbrojtjen e fëmijëve dhe Këshillin e Zënësve të Kosovës në një reagim të përbashkët vlerësuan se me mbajtjen e grevës në sektorin e arsimit rreth 320.000 zënësve po umohohet e drejta themelore për arsim. Përfshirë këtu edhe 25.000 fëmijëve të presin të ulën në bankat e shkollës për herë të parë. Aty thuhet se mohimi i arsimit është shkelje e të drejtës themelore të fëmijës e garantuar me Kushtetutën e Kosovës dhe Konventën Ndërkombëtare për të drejtat e fëmijës. KOMF u bën thirrje palëve në këtë proces që të kenë konsiderat kryesore interesin më të mirë të fëmijës të gjejë një zgjidhje të përbashkët, pasi ndërprerja e arsimit dëmton më së shumti fëmijët. Ndërkashme një ceremoni solemn është bërë për urimi abetarës së përbashkët Kosovë-Shqipëri, ku nga ky vit shkollor me të njëjtën mësojnë të gjithë fëmijët shqiptar kudo që jetojnë. Ministri i Arsimit Elbir Negamsi tha se abetarët dhe fletoret e punës janë gati dhe se janë shpërndarë në të gjitha shkollat. Prokuroria themelore në Prishtinë njofton se vajza 11 vjeçe që dyshohet se u dhunua nga 5 persona ditë më parë ishte raportuar e zhdukur edhe në qershor të këtij viti. Prokuroria bën të ditur se e mitura fillimisht është raportuar në stacionin policor në Prishtinë si person i zhdukur, me që rast është njoftuar prokurori kujdestar nga departamenti për të mitur, i cili ka autorizuar policinë për ndërmarrjen e të gjitha veprimeve të nevojshme hetimore, dhe njëjta është gjetur e intervistuar në prezencë të punëtorës sociale dhe mbrojtësit të viktimave, e më pas është dërguar në strehimore. Një vdekje është të shënuar si pasojë e infektimit me COVID-19 në 24 orë të fundit në vendin tonë. Po ashtu njoftohet edhe për 64 raste të reja pozitive me këtë virus. 516 persona janë shëruar, ndërsa janë 1025 raste aktive. E vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacionet nga bota. Kina mund të ketë kryer krime kundër njerëzimit në një provincë ku jetojnë 12 milion ujgur, kryesisht musliman, thuat në raportin e Kombeve të Bashkuara. Pekini zyrtari ka mohuar akuzat dhe e ka quajtur raportin si fars të fuqive perëndimore. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka akuzuar Kinën për shkelje të rënda të drejtave të njerëzit. Raporti u hartua pas akuzave për abuzime në provincën Xinjiang, kundër muslimanve, ujgur dhe pakicave të tjera etnike. Të tilla akuza janë mohuar nga Kina. Por raporti OKB-s konkludon se ka provat të besueshme se janë kryer tortura që mund të përbënin krime kundër njerëzimit. Përdorimi i ligjeve jo të qarta të sigurisë kombëtare, shtypja e të drejtave të pakicave dhe krijimi i sistemeve për ndalimin arbitrar ishin disa nga akuzat në këtë raport. Raporti që u porosit nga zyra e komisionerit e lartë të Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, tha se të burgosurit u ishin nënshtruar modeleve të keqtrajtimit që përfshinin incidente të dhunës seksuale dhe me bazë gjinore. OKB rekomandoi që Kina të ndërmarrë menjëherë hapa për lirimin e të gjithë personave të privuar arbitrarisht nga liria, duke theksuar se veprimet e Pekinit mund të përbëjnë krime ndërkombëtare, përfshirë këtu krimet kundër njerëzimit. Në Xinjiang jetojnë rreth 12 milion ujgur, kryesisht musliman. OKB tha se antarët jo musliman mund të jenë prekur gjithashtu nga çështjet e cekura në raport. Shtetet e Bashkuara dhe ligjvënësit në disa vende të tjera kanë denoncuar me parë veprimet e Kinës në Xinjiang si gjenocid, por OKB-ja nuk e bëri këtë akuzë. Por tani me publikimin e këtij raporti, pavarësisht mohimeve të forta të qeverisë kineze, OKB-ja e ka pranuar zyrtarisht se po ndodhin krime të tmerrshme. Kina kishte kërkuar nga OKB-ja mos publikimin e këtij raporti, duke cilësuar atë si një farsë nga fuqitë perëndimore, dhe në të njëjtën kohë kanë mohuar fuqishëm akuzat në drejtim të tyre. Po vazhdojnë zjarret e furishme në Kaliforni, ku si pasojë tyre dhe në përpjekje për minimizimin e dëmeve, 7 zjarfikës kanë marrë trajtim mjekësor. Zjarret në Kaliforni po vazhdojnë me intenzitet të madh dhe me përmasa të gjëra, ku gjatë punës për shuarjen e tyre, 7 zjarfikës kanë mbetur të lënduar. Ekipet e shpëtimit, ato emergjente dhe zjarfikësit po bëjnë të pamundurën për ndaljen e tyre, pasi ato kanë shkaktuar dëmet e konsiderueshme në toka dhe male, ku 600 hektar u djegën në Castaic të Kalifornisë. Banorve u është kërkuar nga autoritetet e vendit të strehojnë ambiente më të sigurta deri në largimin e përgjithshëm të rrezikut.
Helikopter dhe avion janë dërguar po ashtu në vendin e ngjarjes për t'i ndihmuar ekipet e departamentit të zjarfikseve në shuarjen e flakëve. Të ndëruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë do të takohemi në edicion në orës 13. Miru pafshim. We'll be right back.